Velikog Luke. Jon, ja se gledam po te video, vis për challenge. Edhe kena vizat du të sanë, bali, kështu që e këshu një videon, edhe shimi nesër, nesër kena më këthu me një vlog, nesër mas shumë kohë, beba me një vlog, bro, vlog një 176, së më bë vlog, që shumë mëte. Po jo be fit që këtë qështu ke. Unë ka përme këmë qita, babo. E po shamë të bohë, në t'i piti. Me marë, babo. Me merë, babo, fiq. Po shë sotë zbona me ide. Jo, qitë dve. E të që qitë ka përme përse? Ku? Në në të dalë, e... Po s'ke që da më shumë, babo. Gjosh, e. Këti të që e këshu në videon, adhe shqip mi pas... Jo, pas pakeq, po më fund, e që është pejtë në rapet të thonë që shumë shka. Shqip, boj, shqip mi më fund. Shqeni video, dhe, më të fatesh një bosh ma mire, në banë e like video, në subscribe kanalin. Ske, ske! Lui? Jo, njerë, sot ke në lu, që le e gjenë vesë për qëllet për këta mashën? Qysh? Qysh? Pe ekipe, na jena, ekipi, MC Lira Fest, ja, pa, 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 pa. Ekipi me babo! O ty t'eliminoj! O ty t'eliminoj! Jo! Që shkoj lov dhe ekstra me vejnë shampirë në njeri më t'u këtë një rrës. Shpej! Ajo shpej! Kataj, kataj! O shpej! O shpej! O bolin! O bolin! O po vje! O po vje! A i mirë! Follow ma! A i do t'lja! Me o! O ma ka doa, ljote, fërë gojë! A lupi! A lupi! Më drajë, më drajë, më drajë, fjore! Drënë! O vjen vjen mishë! Drënë! Vjen mishë! Drënë! Vjen mishë! Drënë! Drënë! Shoqë! Drënë! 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 O! Jastë! Tas? Jastë! Tash? Jastë! Mercedes, aqim! Jastë! Mercedes! Ja, stek. Ka, ka si? Jo, ja. Ta? Ja, stek. Ta, her. Edu. Edu? One. Te. Te, te, le. Zahar? Te, te, le. Jaber? Kabur. Dik buzgum. Kabur. Te, te, le. Te, pe, le, te, pe, le. Te. Ze. Te. Če. Te. Če. Te, my man. Če. Te, my man. Te. Če. Če. Librari. Libre? Librari. Librari. Maus. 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 Lovde. Lovde. E kena adoptu. Lovde. Lovdes. Lovden. Lovden. E kena adoptu. E kena adoptu. Jo. Ajde, e, drama me. Zabe. A, gre. A. Gre. Ale s'kështë bila në adë. A, zilam. A, gre. Jo, folte, jo. Folte, folte. Shpet. Ma kja to. Se një vetë ka pojë. Një të një vetë ka pojë. Veske. Fishtek. Ve. Fi. Vi. Vi. Ski. E këtu. Ki. Ti. Viti. Ski. Ka mozë. Shpetimi. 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 Ashtë. Shpetimi është? Kalli. Shpetimi është? Lëqë. Jo zemë. Jo zemë. Shpetimi. Shpetimi. Kjo të do zonë zemë të një. Dhe shetë më. O të të një këtë. Alko? Agon? Pas në mërë, pas në mërë, vëllë. Poli, digitër. Digitër. Kush? Digitër. Te je? Digitër. Di gitra. Po do slini spaska. Po sa po di gitra. Kadara se bude. Vo mi duje. Di gitra.
Ti? Di, gjetra. Ja, me zonë shumë, shumë zonë. Po zonë valo burës të njënde, që është ta parë në problemi jemi. Me zonë s'ki të njënde. Ky falë ka me mua, vërë, s'jom të një. S'jom të një, vërë. Ndoj se kënë nga e borë. Ma. Ba. Ma. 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 Kja. Në serios mori. Kja. Në serios mori. Kja. Ma da nga s'ka. Ma. Kja. To. Qështë në kërëm e da? Ana dhe dhe atë mërë. Ma ua të përzina, po shë zonë e poshë. Ma poshë. Arë të zonë. Ska posë këmë dhe gjusë e mërë. Ma da. Ma da. Gaska. Gaska. Ma da gaska. Bravo, bravo! Dash me zonë. Kërë, unë më tonë, në po. A e fonë. Ta fosë? Ta fosë, zonë e ty me mërë. Ramadan. Ramadan. Adapter? iPhone. Tapos! Draje, mai mor! Draje! Draje! Dor, një tjetër. Ramadan. Ramadan. Ape? Ape? Dos kofi. Ramadan. Kato? Ramadan. Ramadan. Slakovstvo. Ramadan je tak zik, zik, zik. Ramadan? Bro! To je slakovstvo. One të du mas shumëti. One të du mas shumëti. Asë që... Bogën e du mas shumëti. One të du mas shumëti. Prej mirëtme. Të du... Të du... Mas shumëti. Mas shumëti. Prej... Prej... Mive... Fëmijëve. Fëmijëve. Të mirë. S'unë me thonë më rranë, këtë rranë, s'unë me thonë. Dëshme. E fundit. Djallë, qik, drit, rrit. Djallë, qik, drit, rrit. Shishmake. Shishmake, flatë. Hajtë, mirë, dëshme. Hajtë, qupi shtu. Shishmë me flatë. Ahojte? Shko. Në ve, s'nimi në spritin. Notën e mirë. Notën e mirë. Yeah, yes! Lota në shpjekon qitë foto për mas, që se kena po asë njerë, e shpjekon në atët me vizatu. Kush e vizatën në sytë lovë, dhe s'ma mirë foton në kodë shkurt, qaj e merë pike. Hej, so minuta mirë, lomë? Jo 4 minuta kur. Është update, i kej date. Okej. E në mes është do tok nair. Nair është toka. E në tok. Në tok. Mos e vizat tani mirë ata. Jo, jo, rresht nis jam vizat. Po na tok do. Në date në funin në mes është do tok nair. Do fluturosh. E në tok është një drum. Vesh një. Vesh një. Nomi i djathtë në çosh është Hana. E vogël shumë. Nalt. Në çat tok e keni drum. Po? Një pish. Një pish. Po, pish. Ana është e dru. Edhe nonën e djathtë me e pri neve. Nonën e kujna? Pionës ta me djathtë. Nonën gjitha. Kushtë të nonën. Katastrofë ti ke u. Te se ke qitë najrë, tip në deti e ke qitë. Najrë. Tu ka kon najrë. Najrë ka po po. So është najrë, a e në të. I, i, edhe plus një dhivë dhe një hanë i kjo zato. Ti ke u. Që në to? Najrë po po? Te ke po... Nejse, mas mi e të rigoni. Shit. Ma mas mas e kina valjo në aman. Po pishë s'ka fa në lullë dje, lëke. A ka fa të e? Përveç kom të dhe qëto? Qështu është një njeri të mënej qështu që? Do ka ku? Qështu që dhe rrëmë të rrëmë të rrëmë të rrëmë? I pështet muri. Rrëmë të ashtu? I pështet muri dorën qështu e ko? Dorën e djaft, orën e ko qështu? I që pësat një vilë më zlirët? Orën e ko? Edhe, zezaj e, zezaj e ato trenerkat edhe ka një vit të bakë qështu. Që vi bakë, rrëmë! A vet më një alon vishë rigonë e t'pijtë. Lediko. Qërë, dhe ju s'pëshimin asë qëka e në komë, a vishë t'u vijë. Në të vijë, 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 në të v
Qytetin në mes e keni. Qytetin New Yorkin për shembull. Mes. Apo. 3 2 Hajde bomo. Vesh pak lavdo, vesh pak. Stop u kryu, u kryu. Zia bosi talenti pas volum, mirë është. Mirë po duket edhe kjo. Ku, ava kom ku ka. Që kjo mirë është. Që e lavda ku më bëne se? Man ty së po të lëgariti ma heq. Se? Qëto, qëto bik, jap, mirë në në rigonit pjap. Se? Pa shalojnë për në në rigonit e, bëne se qëtë man. Po, është asfalti. Të shku të... Qështu është asfalti? Të shku si majtas. Ka presoj. Edhe është... Po... Edhe një kerë është në fillim qashtë dvizatimit. Në djallë pas poshtë. A më do kënë flokë njërë në kamerë? Nuk e di. A është rekon? Mirë bështë ajde. Edhe ki reko... Plok të obla t'i ko AMVT. Qërë e mama? Qërë e mama për e natë për ditës? Ajde zi. Veç pak, mos të dhe. Lartë ku mama. O, zi, zi. Kjeve të jetë për mjë ullë. Në tre të alë ku ka gëmë. Që mama? Që të bërë nga vëtë ditë? Që të bërë një kujtë mama? Që e mama? Me vetë e vëtë i për në dorë, mama. Një ka prish pak. Zera. Pa talent, një pa shalë. Jo, bejmë një vëtë një pa talent. Okej. Vishpak, kush i pa tabla të shkru në... Ure, ure, i kërë! Kampion për mas ma i pal talentumi. E me të vërteti e kampion këtë biznes. Joni, as falem dhe rke, që këni këshu dhe në fond, mos arra një subscribe kanalin edhe like nësë u kam pëllqy video. Kështu që shimi tjetër herë, pibja që nesër. Edhe nesër është pol një fitusin e vlogit më herët në komente me pytje logike. Edhe shoutoutin e videos të fundit. Kështu që për sot e kam edhe një pytje jo logike, po e kam një pytje për ju e cëllin numër jam të emenu pinishi teri nizat. Cëllin numër jam të emenu për momentin. Shkru një komentet poshtë, qaj që dën. Shkru në snap në mu, një orë, rafsh. Ka drejt me veqa dush, nëse ka na i njeri që ka që me folë me mu. Pak e gare, se e di që ketë këni që me folë me mu në snap. Tonk. Përshëndetje gjithëve që të e bëni subscribe, knena e bëni like video në fundit që do një më qërë.